Mirë, dhe derisa lexojmë këtë kuriozitet të fundit për sot, pritëm në studio me Safirin e parë për këtë sezon të ri, gazetarin e sportit Shaban Sinani. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Në shtëpinë tënde. Punë të mbarë sezonin e ri. Faleminderit, punë të mbarë për gjithë ne, sepse ti ke qenë një pjesë e pandashme e emisionit mëngjesit çdo herë dhe të falenderoj nga zemra. Besoj se do vazhdojmë. Patjetër. Na tretëm ashtu. Patjetër. Nëse normal, nëse publiku kanë qenë të kënaqur. Po besoj që janë të kënaqur. Kush nuk do të zgjohet me ne, me gjithë këto muhabete, me gjithë këto informata. Dhe me sport. Dhe me sport, patjetër. Po të pyes një herë për të robotin, pasi jemi këtu. Ça mendon, do na zënë vendet të robotët, vendet e punës? Unë për robotët nuk mendoj, pasi atë ka krijuar njeriu. Domethënë, roboti kur nuk mund të zëvendësojë njeriu. Okej, okay, dhe unë kam këtë mendim, edhe pse ndoshta për disa veprimtari të thjeshta, siç e ishte ai përshkrimi se mund të kujdesen për pacientët, edhe ndoshta. Ndoshta do ta lehtëson punën e dikujt, por megjithatë njeriu si përsëri është njeriu. Duhet të jetë aty prezant. Nëse çdo gjë tjetër është. Patjetër. Shaban, ti ke qenë shumë aktiv gjatë të verë dhe sporti ka qenë shumë aktiv gjatë këtë verë, sigurisht ka ndodhur shumë gjëra edhe në skenën botërore dhe në ato vendore. Nisja nga të duash. Pa tjetër, me që është emisioni i parë, ose i sezonit të ri, të më thanë, atëherë do të theksojmë se cej përket futbolit, do të ndalemi normalisht në futbolin vendor, pasi ka gjëra më aktuale, edhim të gjithë se Maqedonia e Veriut në garat e europiane u prezentua me 4 skuadra, atë me kampionin Shkupi, me fituesin e kupës të Maqedonisë së Veriut, Maqedonia Gjorshe Petrovin, dhe di skuadra tjera, Shkëndia dhe Akademia Pandev. Se përket rezultateve, të tjere, edhim të gjithë se Akademia Pandev dhe Maqedonia Gjorshe Petrov u eliminuan që në Gjiron e parë, që ndoshte edhe ishte e pritshme, Shkëndia kaloi 3 gjiro, dhe me thonë dhe është skuadra e vetme që mori pjesë në Conference League dhe u skualifikua pa asnjë humbje. Dhe me thonë në ndeshje dhe parat, kundër ekipit Ararat, që në e fitore 2-0 në Shkup dhe 2-2 në Armeni. Ndërsa në ndeshjen e ditën me skuadrën letoneze, shënoj di fitore, 0-1 atje dhe 3-1 këtu, dhe me thënë 4-1 rezultati i përgjithshëm. Ndeshja e tretë ishte me skuadrën e Suedis, AIK të Stokholmit, dy ndeshjet përfunduan me rezultat të barabartë. Dhe fatkeqësisht u deshtën penaltit që të vendosin se cilë skuadrë do të vazhdojnë kualifikimi. Në vendin fati ishte në anën e suedezëve. Në më thanë, mund të themi se edhe ata me merit, por edhe si kur të kishte fituar Shkëndia, do të ishte merit e madhe, në normalisht. Dhe kampioni në fuqi, ekipi i Shkupit, zhvilloj dy ndeshjet e para, kualifikuese për kualifikim në Ligën e Kampionve, shënoj një fitore, ka një barazim, edhe dy disfata. Në Ligën e Evropa gjithashtu pati dy disfata dhe në Ligën e Konferencës, pra ndeshjet me Ballkanin, me kampionin e Kosovës, soi disfat këtu në Shkup 1-2 dhe në Prishtinë 1-0 dhe fatkesisht u kualifikua, por ajo që është më rëndësishme se për herë të parë një skuadër nga Kosova kualifikohet në grupe të Conference Ligës, që është një e arritur historike për futbolin e Kosovës. Ndeshja e cila u zhvillua në Prishtinë, edhe pse kemi pasur raportin atje, ishte një ndeshje fantastike, një atmosferë mjaft. Po, ishim aty jo vetëm unë, po kishte shumë gazetarë nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova, nga Shqipëria. Domethënë ishte një ndeshje me një atmosferë të lartë. Domethënë stadiumi Fadil Vokri ishte i strëmbushur me tifoz, kishte 12.000 atje ka kapacitetin. Dhe ajo që ishte me këtë atmosferë ishte mjaft e mirë, fati ishte në anën e Ballkanit, shënoi fitore 1-0 dhe tani ma do garon në grupet e Conference Ligës. Dhe kjo ishte fati i futbolit të ekipeve të Maqedonisë së Veriut. Do me thamë, me gjithate,
është sukses apo mos sukses, do të shihet, pasi në sezonin e arshëm, në Ligën e Kampionëve, kampioni i Maqedonisë duhet të fillon prej garave para kualifikuese. E kjo është një humbje e keqe apo? Kjo është një keqe. Do ndalim pak te edhe pak te futbolli vendor, ti e di që unë dhe sporti se di, se qa krasim. Prandaj unë jam këtu që të ndihmoj. Kështu që po, kështu që do të pyes, dje kishte në lajme, një lajm që sa i përket futbollit vendor, Struga Trimblum kryeson listën me 18 pikë. Çfarë do të thonë kjo? Kjo do të thotë se Struga Trimblum është duke shënuar një sukses historik. Është një skuadër. Është një skuadër e cila është themeluar para 7-8 viteve. I ka kaluar nga rëngu nga ligat komunale në ligën e tretë, ligën e dytë, dhe ja tani sezoni 4, me sa duket, është në ligën e parë të futbolit. Kjo fletë që Struga Trimblum është duke punuar në mënyrë cilësore dhe rezultatet nuk mungojnë. Para dy viteve, Struga Trimblum u kualifikuar edhe në garat evropiane, në ligën Evropa, fatkesisht një ndeshje, soj disfat, por edhe ajo është një përvoj për atë skuadrë të re. Nërsa se i përket sezonit 2022-2023, të me thanë, kjo është duke shënuar rezultate fantastike. 6 ndeshje, 6 fitore. Të me thanë, me 18 pik maksimale, është duke rukëtuar drejt qëlimit të saj. Qa e mërë investime, kërër të rinjë? Shif, normalisht pronarët e klubit, me siguri kanë do një pretendim që ekipi këtë vit të bëhet kampion në kreun e tabeles. Do me thanë, do bëhet apo s'do bëhet kampion, do shofim në fund, pasi skuadra 33 ndeshje duhet të zhvillohen edhe kako. Do me thanë, janë zhvilluar vetëm 6 ndeshje, mirë po duke parë rezultatet e deritanishme. Nga 6 fitore, 4 fitore i ka shënuar në cilësin e misafirit. Bravo. Kjo do të thotë shumë për skuadrën Strugane. Do me thanë, të mundish Shkëndijen, të mundish Akademia Pandevi, të mundish Bregalnicën, në plas në cilësin e misafirit, kjo do të thotë shumë. Dhe tani, unë e besoj se në javën e ardhshme, të djelen, do të shënoj dhe fitore në 7. Me cilën luan? Do të takohet me ekipin e Skopjes. Me thanë, me ekipin e Skopjes, ekipi cili aktualisht është në pozitën e parafundit në rënditjen tabelore, por të shohë, futbolit asë njerë nuk i ti. Nuk i tijet. Tani do të ndalimi për ndeshje të djeshme, dhe me thanë, java e gjashtë e kampionatit, ku pati disa ndeshje mjaft interesante. Fillimisht do t'i kumtoj rezultatet, Akademia Pandev Struga Trimblum 0-3, Bregalnica Shkupi 2-0, Skopje Pobeda 1-0, Shkëndija Makedonia Gjorshe Petrov 1-1, Sileksi Tikveshi 3-2. Më shqetësuese është disfata e kampionit, dhe me thanë ekipit e Shkupit, nga Strumica u kthye me 2 gola, por jo që është edhe me keqja, pasi lojtari më i mirë i klubit u ndëshkua me karton të kuq, a detu një. Qëfar ndodhi? Po, sigurisht ka pasur diçka, se referi me siguri nuk ka vendosur gabim. Nuk ka vendosur gabim. Do me thënë është një rezultat, ndoshta pak sa i papritur. Dëshpërues. Djetë përse para një jave me barazimin që zhvilloi në stadiumin e Çairit kundër Pobedës, erdi deri tek dorheqja e trenerit e ekipit, Goce Sedlovskit, tani përkosisht është duke u dhëtë një trener turke, do të shofim se në ditëve në vijim se kush do tjetë treneri i par i ekipit të Shkupit. Me gjithate, shihet se Shkupi nuk është në matë trend që ishte vitin e kaluar, kur edhe u bë kampion. Ndeshje tjetër interesante ishte edhe në Tetov mes ekipit të Shkëndijës dhe Makedonia Gjorshe Petrovi. Një ndeshje ku dominuan kuqezit, mirë po një gabim ndodhi në pjesën e ditë, kur Arbi Vosha shënoi për Makedonin e Gjorshe Petrovit, 0-1. Jo, gol, se Arbi Vosha është e pjesë e Makedonin e Gjorshe Petrovit, ndërsa barazoi 9 minuta më pas, Lupçe Dorjef për ekipin e Shkëndijës.
Shkëndija pati edhe disa raste, pati një shtyllë, pati mirë, po kur nuk ja don, nuk ja don. Dhe përfundoi me barazim. Dhe përfundoi me barazim. Kjo është duhet të theksoj dhe se vitin e kaluar, Shkëndija titullin e kampionit e ka humbur pikërisht në me rezultatet që i ka shënuar në cilësinë e vendasit. Pasi ka pasur më duket një humbje dhe 9 barazime. 9 barazime atë edhe një humbje atë bën 21 pikë. Me njerë. 21 pikë, do me thonë që automatikisht do të ishte në pozitën e parë dhe kampion. Pa. Por kjo është futbali, prandaj edhe është shumë interesante. Është shumë interesante edhe shkojnë edhe publik. Kishte gjetë një numër të konsiderueshëm të publikut. Në Titov? 1500 tifos më duket atë në... pasi ne nuk kemi të dhëna. Po, sipas sirit, krejt sipas sirit, pasi nuk kemi të dhëna të sakta asnjëherë se sa tifoz mund të ketë në ndonjë, jo vetëm në Teto, por në të gjitha stadiumet. Kjo është një problematikë, ë? Po, ajo është ose nuk ka nevojë problematikë institucioni, por nuk është problematikë e gjendarëve, po. Pasi asnjëherë nuk dihet se sa tifoz ka në stadion, vetëm ne me sim atë mund të themi se ka kaq ose. Sa janë mbushur vendet dhe drejtuesit e klubeve përkatëse, shkruaj kaq ose çaq që dhe kur vjen mi, kur shënojnë fitore, ndërsa kur humbin atëre e varin kokën edhe kjo është kjo. Në ndeshje tjera, do të thënë, si Lexi, çuditërisht është në pozitën e ditë, shënoi fitore 3-2 me përmbisje kundër Tikveshit, Skopje shënoi fitoren e parë kundër Pobedës, do të thënë në 1-0 dhe aktualisht tabela e klasifikimit është Savion. Struga Trimlum 18 pikë në pozitën e dytë, Cileksi me 11 pikë. Pozita e tretë Shkëndija gjithashtu 11 pikë. Pason Bregallnica në pozitën e katërt me 10 pikë. Në pozitën e 5, Akademia Pandev, që ishte në kampioni i Maqedonisë vitin e kaluar, ka 7 pikë. Shkupi aktualisht është në pozitën e 6, ka 7 pikë, por ka edhe një ndeshje më pak për shkak të pjesëmarrjes në garat evropiane. Rabotnički është një dështim më i madh në këtë sezon, ka vetëm 4 pikë, ndërsa dy pozitat e fundit janë Skopje dhe Pobeda. Do të thënë kjo është realiteti aktualisht. Ndërsa mund të themi se futbolli vazhdon edhe të mërkurën, por jo me ndeshjet kampionale, por do të zhvillohen ndeshjet e raundit të parë të Kupës së Maqedonisë së Veriut. Do të zhvillohet vetëm nga një ndeshje, ndërsa në ndeshjet e para, si mbas shortit që është hedhur ditë më parë në Federatën e Futbollit të Maqedonisë, do të përballen Bellasica Shkupi, Gostivari Pelisteri, Teteksi Akademia Pandev, Sloga Bregallnica, Kamenica Sasa Vardari, Kozhufi Gjevgjelijës Tikveshi, Vardari Negotinë Struga Trimlum, Karbinci, është një, sigurisht një ekip ndonjë fshatit me ekipin e Pobedës së Prilepit, Zajazi përballet me Voska Sportin nga Ohri, Fortuna e Asambegut me Borecin, Luboteni duhet të takohet me Renovën, por si dihet skuadra e Renovës e harova edhe Taceki, se kjo është një dështim i madh për futbollin e Maqedonisë. Fare nuk një... merë pjesë ajo, sa e dëgjova. Renova për shkaqe... Financiare? Në, jo. Të organizimit? Jo, nuk se jo. Për shkaqe të panjohura me vendimin e sponsorve ose pronarve të klubit u tërhoqë nga garimi në ligën e parë. Dhe me thënë, është tërhequr nga garat e ligës së parë. Mirë po, ekipi vazhdon me punë me Akademinë e Futbolit. Kur themi e vazhdon punën, e vazhdon punën, pasi nuk e dinë, patëm një kronik në Klan Maqedoni ku për infrastrukturën që është duke ndërtuar skuadra e Renovës. Dhe me thënë, ka... është duke e përgatitur një infrastruktur të jashtëzakonshme që në Maqedoninë e Veriut nuk ka. Aktualisht, stadionin Ndimës, që është i shtruar me barë artificial, është i kompletuar, pos disa çështjeve të vogla, do të thënë të shtoreve, dhe tribunat janë të rregulluara, me 2-3.000 tifoz. Asnjëherë në stadium nuk shkojnë mbi asnjë tifoz, pos ekipit të Shkëndijës, por është në formën e duhur, atëherë mund të presim 5.000, 6.000, 10.000 e më tepër tifoz. Po, ti si gazetar, nuk e ke të njohur këtë tërheqjen e Renovës fare?
Po, shqipët e arsjetuan, tërhiqemi për shkaqe personale. Kaq, dhe nuk dhanë më shumë informacion. Do të thonë, me vetë faktin që skuadra vazhdon me punë, me akademinë e futbollit, këtë do të thotë se ata nuk janë të tërhequr tërësisht, dhe me siguri po përgatisin diçka. Derisa po punohet në ndërtimin e infrastrukturës sportive, do të thotë se... Përfundimisht. Po, nuk janë dorëzuar. Edhe atë të cekim edhe tre ekipet e fundit, që dhe Konjari përballet me Rabotniçkin, Crno Buki me Skopjen, dhe në Struk, Karaormani, do tjetë një këqire e Shkëndijës. Dhe me thonë, të cekim edhe njerë, se kjo ndeshje, kupa e rondit të pa, zhvillohet betëm me nga një ndeshje. Prandaj edhe Shorti ka qenë pak sa i dirigjuam, pasi ekipet më të vogla gjithmonë janë vendasë. Në raundin e parë. Kështu është organizuar. Pa, në raundin e parë. Shumë mirë, do ndalemi tani Shkëndijën e përmende, do ndalemi të Shkëndija pak. Ne e dim që Shkëndijën e kemi zemër dhe edhe nëse nuk shohim futboll dhe nuk na intereson, për Shkëndijën e intereson. Shkëndija është njëjtë mbi të gjitha në futbollin shqiptar, në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm. E vërtetë. Don apo s'don të Pranoj, kjo është e vërteta. Qëka ndodhë aty? Qëka pëndodhë me Shkëndijën? Gjithmonë do të flasim në bazë të tashetanave, jo zyrtare, dhe si pas mendimit tim edhe barazimi i djeshëm është një ndikim i aty në tashetanave. Do të ketë ndryshime në në kryesin e klubit. Edhe pse, të gjithë e dim se Shkëndija është një skuadër e kompanisë ekolog, që vendosë se kush do tjetë kryetar, kush do tjetë trener, e kështu me ratë. Dhe me thanë, ajo është pun të brendshme të kompanisë ekolog. Mirë po, është për të habitur, se opinioni, se me sa merët me tashetana, çdo gjë që nuk mund të dish, zyrtarisht të dish nga tashetana. Pa tjetër, kur ka qërë ka pasja. Duke filluar nga qendra, nga sheshe Iliria në detote, deri të stadiumi, kuptosh 99% se çka po ndodh në Brendinë e Shkëndijës. Dhe ditëve të fundit, edhe ndoshta edhe kjo ka pas ndikim në formën e lojtarëve, në rezultatin e atë, do të ketë ndryshime, në kryesi do të vije ky njeri, apo ai njeri, nuk është ki i përshtatshëm, tash si pas opinioni, me sa është i përshtatshëm, ose nuk është i përshtatshëm një kryetar të cilën e ka vendu kompanija ekolog, dhe me thonë, ata e kam përgjithsin vetë. Por, opinioni gjithmonë ka të drejtë. Gjithmonë ka të drejtë, sigurisht. Të kritikojnë, të shajnë, të... Kjo pëlqej ose mos ju pëlqej, por jo zyrtarisht, gjithmonë pritet, jo zyrtarisht, se në kryesinë e klubit, ose kryetari ardhshëm i ekipit të Shkëndijës, pritet se do të jetë nga dita e sotme, pra e hënë, do të jetë profesor doktor Zamir Dika, ish rektori i Universitetit të Evropës Jug-Lindore, prapë të themi, këto janë vetëm... Informata jo zyrtare, thashetone jo zyrtare. Do të marrin vesh më vonë? Pa shpresojmë. Në drejtor sportiv, apo përmendet ish futbolisti i njohur, i cili ka luajtur në Gjermani, është Tetovari Haron Isa, ndërsa përmenden edhe emrat e Skender Jonuzit dhe Ibrahim Osmanit, të janë dy ish futbolist të ekipit të Shkëndijës. Do më thonë, do ketë një garnitur të re, komplet. Pra, tani për tani përmenden vetëm këto 4 emra. Tani, në disa portale mund të ndjohet edhe në mes reshtave, mund të lexoha se dikush, edhe dikush ka qëtë dëshirë që të jetë pjesë ati, por do të shifet. Me siguri për këtë do vendosin drejtuesit e ekologut, të cilët edhe japin, finansojnë, edhe e kanë në përgjithsinë më të madhe. Por një është e sigur, se derisa në Tetovë nuk kemi një stadium dinjitos, që i plotëson të gjitha kushtet për të zhvilluar edhe ndeshje ndërkombëtare, si pas meje, gjithë gjënë do tjetë e kotë, Shkëndija do të bëhet apo do të bëhet kampion,
do të luan apo s'do të luan Renova edhe ekipet tjera mos i nënvlerësojm. Asnjë ekip, pasi Tetovës vërtet i duhet një stadium që i plotëson të gjitha kushtet për zhvillimin e ndeshjeve ndërkombëtare. Pasi eliminimi i Shkëndijës nga garat e sivjetshme evropiane nga Conference Liga, domethënë sikur të ishte në Tetovë, jam i sigurt që do të siguronte jo raundin e 4, play-offin, por edhe do të kualifikohej në përgrupe. Pasi Shkëndija, dihet se në Tetovë ka një armat të madhe të tifozëve, por kur do të krijohen kushte, me siguri se atë numri gjithmonë do të ishte edhe më i madh. Edhe cilësia e futbollit me përkrah, me atmosferën që do të krijohej. Prandaj duhet ta dim jo vetëm Shkëndija, por do të përfitonte edhe qyteti. Se të gjitha ata tifozë të cilët u thtojnë nga Tetova në Shkup, marrë parasysh harxhimet e tifozëve, janë 2000, 5000, 10000 apo 100 vet, ato bëjnë harxhime. Patjetër. Bën harxhime edhe vet klubi që investon tek stadiumi për gjithçka. Organizimi, organizimi duhet pagesat e stadiumit për deri tash me, me gjithë këto harxhime do ta kishin bën një stadium. Tash, se unë nuk e di ku qëndron problemi. Ku dëgjoj këtë temën e stadiumit? Ku qëndron problemi? Atë e din vetëm pronarët e po pra, po, edhe edhe e kemi shqyrtuar shumë Shaban këtë temë. Disa herë kemi përmendur disa herë pyetje, domethënë jo e din se nuk është edhe fshehtësi, pasi ka qenë edhe në televizion, në kronikë televizive, ku pyetjen që është bërë edhe drejt për drejt pronarit e ekologut të zotri Lazim Destanit, i cili tha edhe une me mishje me shpirt jam duke pritur që një ditë ta kompletojmë atë stadion. Mirë po, ku janë problemet? Vetëm Zot. Vetëm Zot, e di dhe dikush tjetër, po. Po sigurisht, na nuk e di. Na nuk e di. Na nuk e di, po. Mirë, do flasim pak edhe për futbollin botror, Shaban, apo jo. Pashme një kronik që kishe përgatitur ti, se këtë verë janë shitur dhe janë blerë shumë futbollista. Cilat ishin shitjet blerjet më të rëndësishme për këtë verë? A futbolli është bërë një biznes në vetë, biznes i zakonshëm. Patjetër. Më kujtohet viti 2013 kur për herë të parë pata rastin që të jem në selinë e FIFA-s në Çiri. Edhe kur i shoh se çfarë infrastrukture ka në bisedë me disa njerëz, më thanë Federata Botërore e Futbollit është mund të themi pas kombeve të bashkuara është organizata më e fortë në botë, edhe kjo flet shumë. Prandaj, edhe në futbollin evropian, sidomos në futbollin evropian, investohen qindra miliona për, jo për infrastrukturë, por për blerjen dhe shiqen e lojtarë. Kush ishte, ma përmend një emër, se aty miliona kanë... Ka, po përmende, për shumë, Timo Werner përmende është 53 milion euro. Kai Havertz, 80 milion euro. Për kë luajnë këta dy futbolistët? Këtu më tepër paguajnë Chelsea. Chelsea, dhe më thënë ati ka vërtet më tepër. Investime. Investime. Barcelona. E po, për Barcelona, kemi dëgjuar. Barcelona ka marrë një Lewandowski. Zot t'i e din se sa është pagu. E, kjo nuk është bërë publike, e? Për ndoshtë edhe mund bërë përmë, se i besojmë më sa. Dërë thënë, sa mund t'i besojmë Messi, kalimi i Messit nga Barcelona në Paris Saint-Germain? Ka rritur bilionin? Po, nuk e di. Por, miljardën me siguri, po. Po, brapë. Edhe në këtë mercato verore, ka pasur shumë e shumë transferime, që kanë kushtuar sa e sa miliona. Do me thanë, derisa ne këtu përmendim për 100-200 euro, atje përmendim për 100 milion euro. Pa tjetër, pa tjetër është një biznes shumë madh. Sidomos më te për para arëgjohen për transferimit të lojtarëve në Premier Ligën Angleze, në La Ligën e Spanjës, Bundesligën e Gjermanisë, në Serie A të Italisë, dhe në Liga 1 të Francës. Më thënë, këto janë 5 vendet ku futbolli vërtet është një biznes i e zakonshë. Gjigant. Gjigant. Pasi, të paramendojsh, të japish
200.000, 300.000 euro për një njeri, për një njeri flasit, për një futbolist, qoftë edhe Messi, qoftë Ronaldo, qoftë edhe Lewandowski, të cilët vërtet kanë vlera ose Benzema, por vërtet janë shumë marame. Po, por edhe gjenerojnë para, po, ati dhe përndaj dhe është gjithë biznesi i lidhur. Janë, du me thanë, fabrika gigante, ku prodhojnë, edhe ati... Edhe harxojnë. Edhe harxojnë, po, por ati ato jetojnë edhe qinda e qindra, mos temi mira njerës, të cilët janë të inkuadruar në klub, përbërsisht për qëfar punë e bëjnë në për klube. Të me thanë, me gjitha të kjo ka të anën pozitive të vetë. Pa tjetër, e kam dhe një kronik tjetër që duha dhe të pyes, është gjithashtu interesante dhe ka të bëjmë arsimin, të anë i për minuta dhe fundit. Por para asaj në harumë që të ndjekim deklaratën e trenerit të Makedonia Gjurqë Petrovit, Muharrem Bajramit, nëse kemi mundësi, është bëhet fjalë për një trener i cili ka perspektivë, punon edhe ka rezultate me skuadrën e Makedonia Gjurqë Petrovit. Ndjekim pra deklaratën e trenerit.